Kryeministri Edi Rama i është përgjigjur kritikave të komentuesve në lidhje me hekurullën Kuqezi e cila lidh Durrësin me Prishtinën, për të cilën njëri prej tyre i shkruan se nuk do të realizohet kurrë. Duke u përgjigjur dhe akuzës se projekti u bë publik në kohë zgjedhjesh, Rama shpreh se në fakt projekti është prezantuar që në mbledhjen e përbashkët të qeverisë shqiptare me ato të Kosovës. Nuk ka lidhje me zgjedhjet, po me fazën e re kur konsulentët austriak kanë përcaktuar opsionin e kalimit nga Shkodra përmes Gjakovës në Prishtinë si më të mirin. Prandaj dhe ekipi ynë i përbashkët e ka parë të udhës ta bëjë me dije edhe mbylljen e kësaj faze, sepse jeta vazhdon. E dyta adhurim se sa do të kushtoj këtë do ta nxjerr projekti i detajuar, i cili përsëri do të bëhet nga një ekspertizë ndërkombëtare e nivelit lartë dhe do të aprovohet nga Fondi Evropian i Investimeve të Ballkanit Perëndimor. Por një gjë është e sigurt, që pa lek, hekurudha nuk bëhet dot. Në përgjigje të një tjetër komenti që ju drejtua kryeministrit se duhet të mbarojë projektet që s'janë mbaruar, më pas të bëjë plane të tjera 3D, Rama u shpreh: A do mbarojnë, as do mbarojnë këto projekte? Këtë fatmirësisht nuk e kanë në dorë ata që vetëm shajnë dhe tallen nga kafenet e Tiranës apo të Prishtinës, po e kanë në dorë ata që projektojnë dhe punojnë në llogoren e të ardhmes. Për të vërtetë mendoja që s'ka më njerëz që vazhdojnë me këtë avazin 3D, se ne kemi treguar që 3D tona janë thjesht hallka e parafundit e realizimit të një ëndre dhe e kthimit të saj në realitet. Po e pas kanë pasur gabim dhe shqyr në fakt se na duhen hudhra si ti dashur mik, për të mos pasur më shumë probleme sa duhet dhe sa mundet me syrin e keq, ndërkohë që Shqipëria 2030 po merr formë dita ditës. Ndërkohë më herët gjatë ditës në rrjetin e tij social Facebook, kryeministri Edi Rama zgjolli të ndaj pamje nga rruga e re që lidh Shëngjinin me Velipojën, një projekt infrastrukturor që pritet të lehtësojë ndjeshëm lëvizjen në këtë zonë turistike dhe të nxjisë zhvillimin ekonomik. Rama shkruan: dhe me video kartolinën në rrugës së bukur Shëngjin Velipojë, ndërtimi shumë priturit të cilës mbaroi, duke krijuar një vlerë të shtuar për Lezhën e për Shkodrën turistike, qysh prej kësaj vere, ju uroj një ditë të mbar. Projekti është pjesë e programit të qeverisë për modernizimin e infrastrukturës rrugore dhe planit për rritjen e potencialit turistik me një investim në vlerën 3.8 miliard lekë. Rruga është e gjatë 15 kilometër dhe ka shkurtuar lidhjen mes dy vijave bregdetare në vetëm 15 minuta.